Jam refuzuar seksualisht për shkak të mbipeshës, befason prezantuesi i Një Urë Shqiptar. Rrugë me nota, Albina Kelmendi prezanton albumin e ri me 10 këngë. Ndarja e bujshme e showbizit, Sara Hoxha i jep goditjen e fundit Ledrit, pas ndarjes. Moderatori i njohur Ronaldo Sharka ditën e sotme ka ndarë me ndjekësit e tij një postim në Instagram, teksa ka rrëfyer se gjatë kohës që ka qenë mbi peshë, shumë herë është refuzuar seksualisht. Lidhur me këtë, ai e ka një mesazh për të gjithë personat që kanë qenë apo janë në gjendjen që ai ka qenë dikur. Askush nuk flet për këtë, por po e them unë. Jam ndjerë shpesh e ri refuzuar seksualisht për shkak të peshës time. Të jesh mbi peshë nuk është okej. Okay. Ju gënjein kur ju thonë që duhet ta doni trupin tuaj, sido që të jetë ai. Ju meritoni trupin që ëndroni. Ndaj çohuni nga ajo kafe dhe nisni palestrën, ka shkruar Ronaldo. Këngëtarja e njohur nga Peja, Albina Kelmendi, ka prezantuar albumin e ri. Rrugë me nota, mban titullin ky projekt i cili përmban gjithsej 10 këngë të kompletuara me klipe. Secila prej këngëve është e veçante me paraqitje të maniqme të artistes shqiptare. Bashkëpunëtor të këtij albumi janë Enis Mullaj, Big Basta, Tiri Gjoci, Armen Drexhepagici, Aida Baraku, Astrid Stafaj, Alban Selimaj e tjerë. Promovimin e albumit e bëri po ashtu në Klan Arena para familjarve e miqve të ngusht. Albina ka kohë që është pjesë e estradës dhe deri më tani ka sjell hite të shumta. Vitin e kaluar ajo gjithashtu prezantoi Shqipërinë në Eurovision bashkë me familjen e saj. Krisja në marrëdhënien e Sara Hoxhës dhe Ledri Vulës ka qenë në qendër të vëmendjes së mediave rozë për gjatë muajve të fundit. Së fundmi, Ledri u pa me Rina Zaiti në rrugëve të Londrës, duke i forcuar edhe më shumë spekulimet se ata janë bashkë dhe jo vetëm. E reperi bashkë me ish gruan, Sara Hoxhën i shtuan flakës e thashethemeve akoma më shumë benzin për ndarje e lidhje të re me një veprim të fundit. Tani më dyshja Ledri e Sara e kanë eliminuar njëri tjetrin nga lista e personave që ndjekin në llogaritë tyre të Instagramit. Kujtojmë se Ledri dhe Sara ka një vajzë së bashku e cila quhet Poem Blue.